Do të shkojmë tashmë në një lidhje me Skype të drejtë për drejtë. Do të jemi bashkë me Angela Bregun, koordinatore në drejtorinë e teatrit shtetëror në Turqi, e cila jeton prej 18 vitesh në Ankara bashkë me familjen e saj. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, Angela. Mirëmëngjes. Unë mbar. Faleminderit. Angela, sigurisht edhe teksa i shohim i kthem në vëmendje këto pamje të trishta në një përmbledhje të asaj çfarë ka shkaktuar tërmeti i ditës së hënë. Sigurisht që në situata duket e jashtëzakonshme, të mërshme, apokaliptike, aq më tepër. Të mendojmë që ju atje i përjetoni edhe më shumë. Sa trondice ishte për ju? Çfarë ndjet? Ne kemi edhe një moment tjetër që ju keni qenë në një komunikim live me një nga mediat shqiptare. Nëse i referohemi ditës së hënë në orën 11:24 ku pati një tjetër tërmet të dytë dhe keni përjetuar edhe në komunikim të drejtë për drejtë me mediat tona atë ndjesi. Tërmeti ndodhi 600 km. Po. Dhe kusur nga qyteti ku jam, unë jam në Ankara. Dhe kjo do të thotë që nëse 600 km neve u tundë dhe u trëngëm të gjithë më mbas, të gjithë ishim jashtë efekti. Tronditja, shkatrimi që ka krijuar atje, me pamje tani, është shumë e frikshme. Kishin treguar një fotografi të Karaman Marashit, po. Si që ishte, para dy ditëve, dhe sot, nuk ka lartësi më të madhe, se 3-4 metra, 3-4 metra bëjnë rënojat. Ndodhi një tërmet që u gjeti natën, i pa përgatitur. Ndodhi një tërmet i dytë, që pam kuptuar akoma, pam patur mundësi të zbrazim njerëzit, pa patur mundësi të kalojnë nga një qytet në një tjetër, sepse ishin 10 qytete kompakte me njëra tjetrën. Nuk keni dalje, nuk keni rrugë, rrugët janë shkatruar. Është tërmet, është fatkeqësi natyrore. Nuk ke çfarë të thuash në atë moment. Dimat e para nuk vijnë dot orën e parë, orën e dytë. Po të jetë një qytet, nga të gjitha anët vjen ajo ndim. Nga të gjitha komunat vjen ajo ndim. Kur janë 10 qytete kompakte, nuk keni ku të afroni, nuk keni ku të futeni, jeni të gjithë të shkatruar njëri pas tjetrit. Kjo që arsye që pati një efekt të keq, akoma dhe më tepër për në tërmetin e dytë. Sepse njerëzit nga që ishte shumë ftoft, dhe neve, dolëm jashtë, ishte ftoft, pastaj u futëm brenda, sepse kishin ftoft. E njëta gjë po suan dhe ata. Në tërmetin e dytë, i sodi dy fishi, si fjalë, por në fakt ka qenë mbasi 6 fishi, ka qenë 10 fishi. Dhe ndërsa të tjera janë të shkatruar nga dy tërmete, dhe lëkundet midis tyre nuk kanë qenë të vogla. Ka qenë nga 5, nga 6, nga 4, por për një ndërtesë që është e shkatruar, e lodhur në atë momente, është rrezik. Nuk ka ngelur, nuk ka të bëjë me shtetin, nuk ka të bëjë, është fatkeqësi natyrore. Por ama, kur ka kapur më shumë se një qytet, 2, 3 dhe deri në 10, dhe efektet e tjera është e pamundur. Nga një anë shteti mundohet të futet, nga një anë shoqatat, nga një anë grupet e huaja, njerëzit kanë filluar të gërmaj me lopatat në fillim, sepse nuk kalojnë dot, nuk kalojnë dot vinçat, kene nevoj për vinçat, kene nevoj për skavator, nuk kalojnë, nuk ka rrug. A maftofti është ai që i ka bërë akoma dhe më keq njerëzit më mbrapa. Fakti që nuk ka afrohet dhe nuk ka patur mundësi të bëhet ndonjë ndihmë tjetër aktuale, nuk ka patur elektrik, nuk ka patur ujë, nuk ka patur gaz, sepse gazi është gjë më e rrezikshme në atë moment dhe kanë mbyllur rrugën e gazit. Po si do ngrohe? Shumë. Tani, pa mi lajmë të lumë të një vajzë pas 51, vajzë 5 vjeçare pas 51 orëve, është shpëtuar. Ajo ishte një mrekulli. Të mendosh, Angela, që në një situatë të tillë apokaliptike, duke patur parasysh gjitha problemet dhe vështirësit apo sfidat që rendite ti pak më sipër, imagjino se çfarë mrekullie mund të jetë pas 54 orësh fëmi të mbjetuar dhe të shëndeshëm kuptimin pa pasoja fatale për jetën. Kombë me duar, sistemin pa. Heveshime, kombë me duar. Në fakt, Angela, duket sikur të gjithë faktorët natyror kanë qenë kundër fatit të këtyre njerëzve cilët për fat keq kanë humbur jetën. Duket sikur dhe i ftohti ish bërbashk pikërisht me tërmetin për t'i rikthyer pikërisht këto njerëz, ashtu si kundër u cilësuat pak më parë në banesat e tyre dhe për të fat keq, tërmeti shkatrimtar pastaj i ka, le të themi, dëmtuar banesat në atë pikë sa të rrëzohen. Megjithatë,
lajme siç vin të trishta vin edhe të mira. Në fakt nëse referohemi një përqindje caktuar do thuhet që 99% janë shpëtuar nga ekipet e shpëtimit, le të themi fëmijët e vegjël cilët ndodheshin në Rënoja. Pra gjithë ata fëmijë të cilët kanë qenë në Rënoja, pothuajse janë shpëtuar të gjithë dhe ky është një lajm i mirë. Por nëse jo, më vjen keq. Nuk janë shpëtuar të gjithë fëmijët që janë brenda. Janë shpëtuar të gjithë fëmijët që u janë dëgjuar zëre. Një ndërtesë 14 kaqe, po të shëmbe. Sa mund të ketë qenë brenda? Fëmijëve që u ka dalë zëri, që është gjendur zëri, që u kanë shprehur, kanë dhënë refleks thirrjes së punëtorëve të grupit të shpëtimit. Se në qoftë se nuk kanë dhënë refleks ndërtesa është 14 kaqe për shkak tani në disa ndërtesa kanë dalë zjarr në Rënoja. Tani direkt ishte në gjatë një lidhje të drejtë për drejtë të CNN-it dhe direkt zjarrtik sa erdhi në atë adresë, sepse ka shumë vende, dhe rrugët janë shumë të vështira. Këtu nuk po kuptohemi tani, është shteti që ndihmon, këtu po ndihmojnë të gjithë. Kamionat po ndërgohen të gjithë, njerëzit po shkojnë të gjithë atje, kush me duar, kush me lopata, kush me skavator. Ata fëmijë që kanë dhënë përgjigje për shumë, a ka njëri aty, a jepni do përgjigje, kush ka dhënë përgjigje janë shpëtuar. Për shumë dje, futbolisti, portieri i një skuadre që është shumë e njohur këtu, në atë zonë në Hataj, dha përgjigje në fillim, pastaj nuk dha më përgjigje, pastaj donin ta tërhiqnin dhe kishin pritur katër ditë mos kanë ndodhur dhe doli i vdekur. Nuk u arrit dot, sepse minuti, jo mendi, sekondi është kryesor në këtë moment. Po bëhet fakt, bëhet fjalë për portierin Turkalsan. Pardonin? Bëhet fjalë për portierin Turkalsan. Po, po. Për portierin ka shumë kanë vdekur deputet brenda, kanë vdekur kryetar. Sigurisht jeta është... Pa dashur që të bëjmë diferencime, jeta është shumë e shenjtë për këdo, qoftë një qytetar i thjeshtë, apo qoftë edhe një person që ka, po themi, kredite publike, pa diskutim që solidariteti dhe shoku është shumë i madh, dhe edhe për ne që dëgjojmë këtu, imaginojmë si ndjeheni ju, nuk gjejmë dot fjalë, po ajo çfarë vlerësohet më së shumti është ky mobilizimi që ju that Angela, që tashmë nuk bëhet fjalë vetëm për shtetin si detyrë funksionale apo përgjegjësi kryesore, por të gjithë kushdo që mundet, qoftë edhe qytetarë të zonave të tjera, kanë treguar mbështetjen dhe solidaritetin e tyre. Shteti është për popullin, populli është për shtetin. Tu është fatkeqësi natyrore. Dhe doja thoja për këtë fjalë, nuk po se po bëj bazë shprevagemi, jo diferencime. Dua të them që këto ndërtesa ishin të besuara në fillim. Njerëzit kanë paguar shumë e kanë bler këto ndërtesa. Janë ndërtesa të reja. Tu do bëhen kërkesa tani. Po. Do bëhen investime më brapa, po tani gjëja kryesore këtë nxjerrim, shëndoshë mirë, këtë nxjerrim gjallë. Këtë nxjerrim të bashkëpunë familje, sepse kanë ngelur fëmijë pa nën e papa, kanë ngelur papa dhe nën pa fëmijë. Janë është dori ndërtohet edhe një herë harta e popullsisë. Dori ndërtohet edhe një herë mbasi u kufiret. Është bërë tmerrsisht, mërshtim shumë keq dhe sishta dhe juve koha e keqe, ka qenë armiku i dytë më i fort për të patur mundësi për të ndëjtur, sepse njerëzit që janë poshtë rënojave kanë ftoft, sepse janë pa frymë, pa ujë, pa ushqim, pa gjë. Ata që janë jashtë janë pa bukë, pa ujë. Tani kanë filluar. Akoma ndonë të pja munduar. Dyqani që kanë qenë aty kanë patur njerëz që kanë qenë. Angela, pikërisht për ata të cilët janë jashtë, që kanë shpëtuar, po jo vetëm, pra që s'kanë patur pasoja fatale për jetën nga ky tërmet, megjithatë ne kemi një bilanc për afërsisht të ndihmave të cilat janë vënë në dispozicion, duke krijuar kështu me mira tenda për ato familje të cilët janë të pastre, ose si po menaxhohet kjo situatë, sepse kam përshtypjen që përpos, po themi emergjencës për kërkim shpëtimin, edhe nxjerrin nga Rënoja ato atyre qytetarëve që kanë mbetur aty edhe krejen në gjitha zonave, nga ana tjetër mund të jetë krijuar dhe një kaos për menaxhimin, funksionimin edhe gjitha nevojat bazike që mund të ketë një qytetar. Koordinimi në fillim që i dobët, juve lajmin e çatrave dje e morët, tërmeti ka rënë të hënën. Do të thoni ju, dita parë, dita dytë, po flasim për tërmet, dita parë, dita dytë jo, ora parë, ora ditë është rëndësishme. Çatrat kanë ardhur dje. Në fillim, është munduar të shoqërohet
ekipi i kërkimit dhe i çmontimit të të ngritur rënojave. Pastaj njerëzit që janë jashtë kanë qenë planet e detyrimisht, dashje pa dashje. Por dhe ata kanë qenë pa bukë, pa ujë, nuk kanë patur vend për trinë, sepse ndërtesat kryesore të shtetit, jo të shtetit, ndërtesat kryesore të komunave, ndërtesat e njerëzve, pallatet, shtëpit, janë shëmbur. Do dalin nga shtëpia vet, po do ku të futen? Po tjetë zjarë, dhe nga një ndërtes, shkon një ndërtes tjetër, dhe shteti juve ju mbron, qyteti ju mbron, prefekti ju mbron, kryetari bashkisë ju mbron, por ama asnjë ndërtes nuk është i sigurt. Nga ku do dalin, ku do shkojnë? Kështu që kjo ka qenë vështirësi akoma më e madhe, dhe jo kur është shëmbur një qytet, ose një zonë, janë shëmbur të gjitha në mënyra shumë strategike, me çfarë kuptimi strategike, ndërtesat kryesore, ndërtesat që kanë qenë më shumë, ato që kanë qenë më të gjatë, më të larta, ato që kanë qenë më të populluara. Kështu që çfarë do gjë që mund të themi, një koordinim ka qenë i dobët në fillim, sepse nuk ka patur rrugë, nuk ka patur ndërgjegjësia ku do çohet. Asnjë qytet nuk ka qenë i përgatitur. Vetëm lajmi më i hidhur për mendimin tim është që këto statistika për një lloj tërmeti, për një, jo për dy, që ka qenë atipike, do të thënë jashtë normales, kanë qenë të paranumëruar sepse këto qytete janë poshtë rrymës së tërmetit. Me që janë poshtë rrymës së tërmetit, ndërtesat duhen marrë një çik më tepër, por që tani janë fjalë të tjera, këto më mbrapa duhen. E vërtet Angela, në fakt Shqipërisë ende nuk janë shëruar plagët e saj nga tërmeti i vitit 2019 dhe duket sikur e gjej më shumë veten edhe me dhimbjen e popullit turk dhe atë sirian, ku për thënë vërtetën duket sikur menjëherë sapo u mor lajmi që kishte ndodhur një katastrofe të tillë, Shqipëria por jo vetëm janë gjendur Turqisë le të themi në këtë moment vështirë. Ka vështirësinë që vende nga e gjithë bota dhe kryesisht nga Europa kanë ofruar ndihmën e tyre për të ardhur në ndihmë në këtë katastrofë. Jam i bindur që edhe vetë shteti turk ka reaguar në kohë, megjithatë është një fatkeqësi e cila duhet përballen sigurisht dhe po njerëzit. Dhe nëse nuk do të kishte qenë kjo ndihmë, mendon se do ta kishte përballuar shteti turk pikërisht këtë fatkeqësi që u përball? Jo. Ai ka kapacitetet edhe pse është një nga vendet më të forta në botë sa i përket resurseve edhe sa i përket edhe forcave ushtarake apo edhe le të themi forcave të kërkim shpëtimi. Është gradha e 4, që do thotë ndihmë ndërkombëtare. Von kombi kalon ndërkombëtare. Zëdhënësi i presidentit kur përmendi vendet që janë në teren, ndër ata ishte Shqipëria, unë ndjeva shumë krenare. Ishte Kosova, ndjeva shumë krenare. Sepse kjo është solidariteti. Dhe shteti me mundësitë që ka, mos harojmë deri diku. Kështu që nganjëherë në basë të neve që amë i gjithë dhe vogër, për shumë neve se drejtoria për gjithë me të shuan dje 5 kamiona. Ama drejtorit të në që janë ma për atje vandë të tjerë, ato që shuan 7, sepse kishë mundë si të qonë më tepër. Neve që këtu, menduan të qonë vetëm gjërat kërësore. Organizatet e huaja munduan të që të dërgojnë ekipe efektive strategike. Për shumë vëtë, nga një krip grek, djena në Adiamanu shpëtua një vajzë, nga një krip japonez, nga një tjetër, ekipet janë strategike nga njërë. Dhe që nërish ata që kanë përvoje në lidhje me këtë lloj fatkeqësi siç është tërmeti. Janë shumë pika të rëndësishme. Nuk është sasia si sasicia në këtë rast. Dhe kanë punuar shumë strategjike. Unë për këtë ndihem shumë krenare, se populli po i ngren, po bën diçka. Në atë moment e gjithë jemi të dhimbësur. Kush qan, kush vërtet, kush nxehet. Por ama kjo nuk mjafton për të ardhur në ndihmë atyre që kanë nevojë, pikërisht. Po. Jo, kështu që çfarë do lloj ndihme është më se më së rëndësishme. U bë gjendje jashtëzakonshme siç përmendë ju për 3 muaj për qytetet përkatëse. Ja, neve si drejtori biles komendojmë çfarë lloj aktivitetesh do bëhet gjatë gjithë vitit, gjitha fondet që mund të jenë, sigur ti jepesh e këtyre do ishte më tepër sepse duhet të rindërtuar 10 qytete. Angela, përpos kësaj që ju theksuat, tani sigurisht janë gjithë të rëndësishme çfarë renditet edhe ndihma, mbështetja edhe fakti i menaxhimit sepse është vërtet është tragjedi, edhe ka kaluar kështu në një ndihmë ndërkombëtare. Nga ana tjetër, është shumë i rëndësishëm edhe trajtimi mjekësor. Dhe këtu do doja të merrja një vëzhgim nga ana juaj, se si është gatishmëria i ekipeve mjekësore, jo vetëm në zonat në 10 qytete të cilat ka ndodhur kjo fatkeqësi, por edhe pjesa tjetër e Turqisë, po flasim në aspektin e dhënjes së ndihmës mjekësore, e kapaciteteve të tyre i përmbushin apo ka nevoja edhe për mjek nga vendet e tjera ndërkombëtare. Turqia është e mbajtur për mjekësinë e vet. Ka shumë cilësi në mjekësinë e vet.
Por ama në këtë raste, atje nuk ka spitale, nuk ka energji, nuk ka ujë, nuk ka higjen. Mm-hmm. Dhe ndihma, kur themi ndihme shpejt, do thot ndihme shpejt. Në ndihme shpejt duhet të gjitha ekipmentet, duhet të gjitha gjërat. Dhe në fillim, kjo ka qenë problem. Doktorët kanë shkuar, por nuk kanë gjetur gjërat më efikase, gjërat më të nevojshme për ndërhyrje. Spitalet, ndihma e shpejt është bërë jashtë. Ato të kemi rapisi kanë gjerë jashtë. Tani ku fomat janë të reshtuar e jashtë, sepse nuk kanë morgë. Kështu që, tragedia, nëse mund të keni mund të shihni disa video, sepse dashi pa dashi, atje televizionet janë të pakta, pse? Sepse ka shumë shkatrim. Njerëzit kur bëjnë vitet e tyre personale, duke shpërndarë në për media sociale, shumë gjëra dalin. Nuk është se ka ky faj, ka i faj, ju lutem, nuk kërkoj fare faj. Por ama, mjekësia, jo mjek po e po që kemi shumë. Nuk kemi ndërtesa për spital. Ju thatë për shumë që të rindërtohet dhe njëherë kjo. Të rindërtohet ndërtesat që janë shkatruar, ndërtesat që janë duke shkatruar, apo ndërtesat e tjera që në basë të shkatruhen. Duhe rindërtuar dhe njëherë nga fillimi. 10 qytete dhe mos harojmë një gjë. Në këto 10 qytete kemi edhe fshatrat. Mirë, kjo është një proces tjetër, Angela. Ajo çfarë duket se është prioritare tani është që t'i japim vëmendje, vëzhgimin dhe ndihmën tonë për të shpëtuar dhe për të nxjerrë të gjithë qytetarët që ndodhen në rënoja, edhe nëse fati i tyre do të jetë fatal. Kam përshtypjen që çështja e rindërtimit do të jetë një proces i dytë më mbrapa, kur do të bëhet edhe një analizë të shkaqeve pse pati këtë lloj efekti kaq tragjik etj etj. Gjithsesi, faleminderit shumë Angela për këtë komunikim. Faleminderit Angela, edhe faleminderit edhe për kontributin tuaj që keni dhënë bashkë me stafin tuaj pikërisht për në ndihmë të atyre qytetarëve që kanë pasur nevojë shumë të madhe për ju. Shumë faleminderit.